Jeff Hovenier, ambasador i Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Kosovë, e ka pritur në takim presidenten Vjosa Osmani. Ai ka falendëruar Osmanin për ndarjen e përvojave dhe mendimeve në kuadër të muajt të grave në histori. Ishte një privilegj dhe një nderë të mirëprisja presidenten e Kosovës Vjosa Osmani sot në ambasadën Amerikës në Prishtinë, që të flasë me stafin ton në muajn e grave në histori. Faleminderit president Osmani për ndarjen e përvojave dhe mendimeve tuaja për punën që duhet të bëjmë për të avancuar, ka shkruar Hovenier në Twitter.